Komisioni Ekonomisë ka votuar kundër propozimit të qeverisë për heqjen e aksizës së pijeve energjike. Deputeti Erjon Braçi ka qëndruar argumentit të tij, teksa ka deklaruar më herët se ligji nuk do të kalojë nëse nuk vendosin kufizime për kompanitë që tregtojnë këto lloj pijesh. Kan taksa mbi shitjen standard pothuajse në çdo vend bashkimit evropian 5.4% plus ishte 1.20 euro për 100 kg plus 10, 21, 20, 27% e ka Ungaria taksën mbi shitjen. Pra jemi kundër propozimit që ka ardhur nga qeveria për heqjen e aksizës pijeve energjike. Ndërsa pjesa tjetër e paketës fiskale u votua sipas variantit të propozuar nga qeveria, edhe pse diskutimet në komision janë shoqëruar me debate të forta mes deputetëve për rritjen e tatimit mbi të ardhurat. Parlamenti miratoi mbrëm pas mesnatë buxhetin 2015 dhe paketën fiskale, ndërsa komisionet parlamentare do të nisin diskutimet për projekt buxhetin dhe paketën fiskale nen për nen.